ish më merë në qafë mua. Një gjë e ngrot, krokant e sipër, e butë brënda. Edhe kjo. Ose për e qafë. Të të dy. Ngrot. Ti ngrot. Ti je i ftohtë. Certo. Jam i ngrohtë, vimer i ftohtë. Nuk je fare. Jam si ato. Termike. Ma buona sera. Ciao. Kush është? Kush është? Shoqime, që kam pas të burë. Ciao. Ciao. Kamuri. Ta mim na dove, dove lei. Ciao. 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 Ciao.